shohim se si do ta presi ajo këtë moment dhe e gjejmë në dhomën e rrëfimit. Lidhemi me të. Eriola. Ledian. Si je? Mirë. Je pak në ankth. E apo kjo jo? Dhoma, po aq sa e bukur e kuqe edhe pak ankth je. Shkon ti shpesht ajo dhoma? Shkoj. Shkon vet apo vetëm kur të thrasim? Shumë rrallë shkoj vet. Po duhet vi më shpesh ndoshta. Ti në jetën tënde jashta je person që i ndan hallet e tua që i flet gjërat apo je pak e mbyllur edhe mundohesh që ti zgjidhësh vet? Me thënë drejtën Ledion, mundohem dhe shoqërinë ta kem qark shumë të ngushtë, me shumë miq, se jam njerëz social, po gjërat e mia të vërteta maksimumi i din motra dhe shoqja e ngushtë, nuk dua ti flas gjëra që më lëndojnë, se me vitet kam kuptuar që nuk është mirë ta din dobësinë tënde, ti din gjërat se mund të përbuzin, mund t'i përdorin, mund t'i keq kuptojnë. Ndaj kam zgjedhur të ti mbaj të mbyllur ose ti ndaj me njerëzit më të ngushtë. Ti je vajzë shumë solare, je shumë artikuluar, je shumë dimshur, shpeshherë me shumë prej atyre që jetojnë brenda atyre mureve, mundohesh që të kuptosh më shumë nga situatat e tyre. Edhe pa ndonjë, do thoja unë, leverdi për rrugtimin tënd aty brenda. Po, është e vërtet. Fundja të jemi njerëzor vjen nga familja dhe këtë gjë ma kanë mësuar. Familja jote, e cila si do qoftë, ka kaluar momente shumë të vështira. Po. Në një ditë të bukur, e cila do duhet të ishte e bukur dita e verës 14 marsi, që vjen 2 ditë nga sot, baba yt do të kishte ditë lindjen. Po, Ledion. Por kur ti ishe vetëm 14 vjeç, ai u nda nga jeta. Diçka që ty të ka prekur shumë, sepse marrëdhënia jote me të ka qenë si në përgjithësi marrëdhënia e një djali me tatin, apo jo? Po, po, është e vërtet, ai më ka dhuruar një jetë të dytë. Po, unë e di që është me mua, edhe sa herë kam nevojë për të, shoh nga qielli dhe e di që është aty. Për çfarë të ka marrë malli më shumë prej ti? Sepse sido qoftë, ke qenë në një mosh që ke pas kujtime, e ke jetuar. Pra nuk e qenë shumë e vogël edhe shumë gjëra koha i fshim. E para i them faleminderit Zotit se ka njerëz që nuk kanë arritur t'i thirrin baba dikujt. Të paktën unë deri në adoleshencë e kam patur të mundësi. Po më ka marrë valli kur më thriste Lolita e babit, më mbronte, më jepte siguri edhe gjë që ma jep dhe familja ime, po s'ka si baba Ledion. Nuk ka, e vërtet është. Për një vajzë. Për një vajzë. Sidomos është siguria mashkullore paraqitet vetëm në figurën e atij. Unë do doja të shihnim bashk klipin që të takon dhe flasim sërish. E cila nuk e dinte që jeta e saj do ishte me kaq të razira. Në moshën 3-4 vjeqare,
Më doqë gjithë trupi. Shpresa për jetën kisha shumë pak. 97% unë mund t'isha sot e vdekur. Vetëmi gjak që mund të më shpëtonte si ishte gjaku i babit, cili, përveç se një prind, është dhe engjëlli im sot. Në moshën 14 vjeçare, jeta ime bëhet me dallg, me trazira dhe unë mbas njeriu i cili më dhuroi një jetë të dy. Dhe ishte forca ime më e madhe. Baba im ndron jetë. Dhe unë nuk e prisja që një vajzë kaq e vogël do kthehej kaq shpejt në një grua. Akoma pa u formuar fëmia tek unë, u formua një grua. Për mamin ishte shumë e vështirë të ishte nën dhe babë për një familje me 4 vajza. Jeta e saj ka qenë gjithë kohës me të zeza. Në një dekadë humbi vllajin, humbi motrën, humbi nënën dhe humbi dhe figurën kryesore të jetës së saj, bashkëshortit. Mund të them që fëmijëria ime ka qenë dedikuar me babin, aq sa mërzitem që kam kaluar më pak kohë me nënën time. Mua më vjen shumë keq dhe duhet t'i kërkoj falje mamit për këtë që do dëgjoj. Amaneti i fundi që babi dha para se të ndronë dhe jetë ka qenë që atë gocë mos ma prek një me dorë. Do njëherë jetë është aq e vështirë dhe aq e të razuar sa nuk e prisja që kjo amanet mund të thehej edhe nga dikush tjetër. Kam qenë lidhur, ka qenë një dashurie pa mundur reciproke, po aq toksike, sa që thyhu shumë gjëra në jetën time. Thyhu një vajzë e cila kishte tentuar të ishte e rritur që pas atyre që kalojnë jetë, po kam përjetuar dhunë psikologjike, dhunë verbale edhe dhunë fizike. Ajo datë e 7 marsit këtu ka qenë shumë e vështirë për mua, sepse po përjetoja një pjesë shumë të vështirë të jetës time, gjithë ato shenja që unë po vizatoja në fytyrën time. Ishin shenja që kanë ngelur në tru. Të veprime vinin si pasoj gjelozie, si pasoj e punës time në televizion. Dhe ajo që më vjen të plas me vetën time është pse ja kalova në akt, kalova në depresion. Çdo gjë më duke e shëmtuar, vetja më duke e shëmtuar dhe duhet të dilja dhe të busqeshja para kamerave. Sepse ka shumë femra që duken bukur, po brënda janë të shkatruara. Kam dashur t'i bëj vetës ti me keqë, më dilë të fytyra e familjes ti me para, më dilë të fytyra e babit, më dilë të fytyra e mami. Ajo që duhet të them familjes tim është që unë e kam superu. Prandaj e mbylla këtë fazë, duhet të rikthehem edhe një herë në Riolën si vajzë. Është akoma gjalla i fëmia që do të ndihet i lumtur. Unë duhet të them po ashtu dhe mamit. Ja kam kërkuar një herë dhe nuk e di ai ka hequr të zezat. Prej 13 vitesh që kur babi i ku vinte keq në çdo dasëm, mami im ishte me të zeza. Unë nuk dua që asnjë t'i ruaj këto adete për një periudhë kaq të gjatë. Ta heqin zinë,
si në shpirt, si në zemër, dhe ta kthin vetëm në momente force. Duhet t'i them mami që je forca ime më e madhe, që vetëm ty të kam dhe që çado që të dëgjosh nga kjo pjesë e historisë time që ti se dije. Nuk do ndodhi kurrë më në jetën time dhe nuk do e thyej kurrë më vajzën dhe gruan të cilën ti ke lindur. Faleminderit dhe më fal sa jo me ndonë se unë jam vajza perfekte, por kam lejuar një njeri të shtypi dhe të ndrydhi ndjenjat e mia dhe të më preki me dorë. Por unë jetoj për ty. E të dua shumë. Jola, e di pse ky është programi më i bukur që un kam bërë ndonjëherë. Është për faktin se ky mbas është i vetmi program në televizion që ti ke të bësh me ca njerëz që mendon se i nje. Dhe këtu nje vërtet se kush janë, se çfarë bëjnë, se çfarë kanë kaluar. Dhe për këtë realisht jam shumë i gëzuar që të kam njohur, vërtet. Dhe uroj shumë që kjo eksperiencë të ketë ndihmuar ty që të njohësh veten, të njohësh vlerat e vetes tënde, të kuptosh se sa e bukur je, se sa forcë ke dhe se sa nuk të duhet asnjë njeri që mund të japi atë që mendon se ka rëndësi. Le dion sa e vështirë që nga të përballesh me jetën tënde. Se kur she jetën e dikujt dhe ndjen dëmshuri, kur she tënde, do më thënë që nga të trazoka shpirtin. E dik. Më falni se nuk e kam të mundur të mos prekem. Jo, na fal ti neve. Ne po qajmë të gjithë këtu në studio që ta dish. Dhe sot është hera e parë që vesh një xhaketë që s'ka atë atë shamin këtu te xhepi. Se zakonisht ka një shamin këtu te xhepi. Ti e di sidoqoftë që më thonë na ke thënë kur ke hyrë aty brenda që mami Fatmir nuk do vinte kurrë në program. Apo jo? Okej, si fillim, eja me mua në dhomën e surprizave, por dil nga korridori, pra nga hyrja e jashtme deri surprizave. Fli. Ka sjell fli. Skardo le dio. Që shkruan aty na i lexo dhe ne? Ajle, dhjerë katër meset e mia. O, Lushi, Halla dhe Tezi jam e mirë në botë. Ne jemi shumë krenare për ty, të duam shumë, jepi forca, të uroj fitore, dje më e mira. Nga katër meset që të duam shumë. Veroni.
nderuare. O, Ledion. Flinta ka bërë mami. E, këtë doja të thoi. Po, po pse nuk e kupton nga era? Këtë doja të thoi, ka si, më ka thënë që do ju sjell Flinë se unë do vija në program. Unë jam gati që të futem në shtëpinë e vllajit madh sot, vetëm për të ngrënë një copë Flinë nga dora e mamit tënd. O, oh, zotë, mban era nën. E di. Dhe po, aty ka dhe, ka dhe raki, e mban mend kur... Me babin. Po. Unë isha këmë kryq, edhe vinin shokët e ti, më linin atë 5.000 lekshin, unë merja 5.000 lekshin dhe ika. Se si të mille dian, doja ambelsira qokolata, se s'ma... Atere, i të pak raki në gotë, për ty dhe për babin, Olim. Edhe kujtoj e këshumë me shien që a i të kalën. Ne bënim vetë se kemi vreshta që mami ka këthyrë në kopsht tani. Aha. Për babë. Do zë sa më tjë. Eriola! Pa lëvizur nga aty, dikush ka ardhur dhe do hy tani aty brënda. Lola, mami këma për ti, kam ndryshu për ti. Dhe se meriton, Lola. A se meriton? Edhe korabi, vlau jo, të ka thënë punë t'ish Lollën balë për mu. Edhe ri, ashtu si që kemë. Vëjmër. Eriola, si që shikon, mami është veshur me të bardha sot, jo me të zeza. Të shëndetje, në do. Të shëndetje, zonja Fatmira. Po në gjëmë të ndilë dhe mra vendi. Unë e di që ju e kishit shumë të vështirë që të vinit këtu, sepse e di, e kuptoj sikletin e mamës edhe televizionit, po ju falenderojmë shumë se ja u garantoj që e keni gëzuar Eriolën më shumë se sa kur. Shumë falenderoj televizionin të qenur që na mëson mundësi dhe na bjene pak një tonë. Dhe falenderoj produksionin që oj pandashmë si gjithmonë, falenderoj Arbër Hajdarin dhe oj në bijaj, që është jam bitor tjeti. Ua, falenderi të. Si mas të ndryshoj për Eriolën, më shi. Të gjithë janë mirë, të gjithë bëjnë të falja, të duan shumë. Ti e princesh, unë sa këmë thënë kur, e bon e vini me thënë, këtu, me të në popullu. Dhe djonë, nuk i lafdroj fëmijët e mi kur, po i kam gjithë mirë. E di, i ketë mirë. Dhe falenderim djallit tim që gjdo mundësi që ka pas Eriola është i pandashëm dhe kur nuk bëmë. Nuk thot të jo. Nuk kanë ndaluar Ledionë edhe... Aj do ishte në vendin tim tu, me gjithë nusën e ti, i kom të mrekullu shumë, le motrat se motrat e dhe. Dhe i patsh me jetë, mami Fatmira, ta njën. Për që apore fort e Riolën... Mbahe mund që kam fort, po me këtë që mbëtë sot. Për që apo e fort, ooo. Dhe Eriola. Mi puqë gocat. Për që apo e dhe njerë mami dhe duhet të kthesh brënda. O Ledion të bekov të zotë. Hes ashtu si që të hec, do heci, bo në fort, i lakë e bagë të një një të mbëtëm. Po vetëm qesh, vetëm që të qesh. Kësh njeri unë
bot që preket më shumë. Mram Ledion ka mërzit kur qau e hiku. Duhet bot e fort ati nuk janë fut me bol. Jo, janë emocion. Nuk janë fut mu zonë. Të gjeshet, kdojet, kcej. Nuk do zihemi pak. Nuk je ajo Lola që je ja. Kure shikon nga televizori a shu duket. I falim gjithë banorët brenda. Jam shumë të mirë gjithë. Falemderit shumë. E Lola të lutën duhet të kthehesh. Ore, më thale për dhëmbë me keq për Silvin. Më di keq si se tako. Le shkuesi në ma. Jo shkuesi në ta. A i të respektoj ty, Lola. Po, pra, ha. Ha, mi zonja Fatmira, po kur i thoja, unë s'më t'i gjonte. Po zemrës s'ke qajmë. Atere, Eriola duhet të kthesh në shtëpi, të gjitha gatimet e mamit, do të mund t'i merë një pastaj. Mamin lëre aty se do vita marri vlaj i madhë. Hes, gjithë këtë këtë për vajza për gjithë, hajde, shumë e mirje. Vazhdo ashtu. Një riskë. Ua, këtë natë në plovë. Manërë të ndë. Letërën dhe rore. Do kesh mundësin t'i marrësh pastaj të gjitha, Eriola, pa më ratë. Një shopë një përë. Se mua më të zimoj! Zimoj, ka mos në kovë. Edhe mojnë, që këtë lutën të lutën. Masha da, mami më shumë. E kështë një gjurë mami zi, nuk? Shpirë. Ua, kërë kam ta me të bardha, për këtë. Ojë. Po më arë të kam ta kur. O, zemë. Adër të të. Dojtë të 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 zemë. O, sa kemë, që në shumë. Ma nuk e di, më të dalë tani, nuk do gjithë tjetër, vi që pash. Duaj. Oke, shkojmë në shtëpi. Eriola, po i ngjarje shumë babit, të? Po. O, Ledion, nuk e di. Mami, ne kishe të mrekullueshme, po... Me gjithë shpirt, shumë faleminderit, se... E kisha shumë nevojsh, në? Nuk flasë do të më, nuk...